Nëse ti ke të planifikuara qysh në dimër dhe në pranverë, planifikon të bësh pushime kurse në parat, bën planifikime me anë të nxënësve, të fëmijëve, të shkollës e me radhë, unë mendoj që do ishte një shfryrje valvule shumë e mirë edhe për hotelet, sepse nëse unë do kem një javë fluks të plot, a e dini se shumica e hoteleve kanë vetëm 10 ditë fluks të plot në vit, që është një 15 gusht apo një 10 gusht, a i thot unë dhomat i kam plotësisht të zëna, vetëm 10 ditë në vit. Për ndryshe, në ditët e tjera ka luhatje, ka dhe njerëz, pra klient që ikin, klient që vinë. Dhe po sikur ky 10 ditë në gusht të furnizohet edhe me 7 ditë të tjera në prill, me 5 ditë të tjera në nëntor, ndoshta edhe në janar, pse jo është një shplodhje nga sezoni dhe diku me 20 janar mund të kesh një 3-4 ditë të tillë, i cili mbush hotelet, mbush qytetet e vogla, e kemi provuar në Krishtlindje këtë gjë që ka funksionuar, dhe ne vetë, pra ne kur them ne, qeverit, strukturat lokale, ose administrata apo institucionet mund të kombinohen shumë mirë. E një valvul tjetër që mund ta shfryj sezonin do ishte dikur lejet e zakonshme jepeshin me detyrim. Dhe fillonte me 1 qershor deri me 31 gusht. Dhe kishte nga ata që e merrnin lejen e zakonshme 1 deri me 15 qershor. Pse duhet që gjithë administrata ta marrin lejen në gusht?